Pas ndarjes nga mozik, ja kushja ka vjedhur zemrën Loredanës. Së fundmi, djegësit e Loredanës kanë shkruar në rrjetet sociale se ajo tashmë është një lidhje dashurie me reperin gjerman Rahem Heid, i njohur ndryshe si Rezi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dyshimet kanë nisur pasi përveç kohës së kaluar së bashku në disa fotografi të publikuara në rrjetet sociale shihet një selfie e Loredanës, teksa në krah ka një tatuazh ku shkruhet Rahem e bashkëngjitur me një zemër.